Një javë pas ekzekutimit mafios të gjyqtarit Skerdilajt Konomi, qindra qytetarë të Vlorës kanë zhvilluar një tubim paqësor duke dënuar vrasjen e duke kërkuar siguri për jetën. Nën moton bash kundër krimit, marshimit nga sheshi i flamurit deri në skel, janë bashkuar veç familjarve të viktimës edhe drejtues së gjykatës e prefekturës së Vlorës. Ata kanë kërkuar të zbardhet sa më shpejt atentati makabër ndaj gjyqtarit 33 vjeçar, babai i dy fëmijëve. Të gjithë bashkë, qytetarë dhe institucione do ta fitojmë betejën kundër krimit. Duke mposhtur indiferencën, duke mbështetur njëri tjetrin. Qetësia dhe heshtja dhe indiferenca vret. Ajo vret jo vetëm gjyqtarin, pa jo pak nga prak vret të gjithë qytetarët. Manifestuesit janë ndalur në vendin ku u vra gjyqtari Konomi, duke vendosur foton e tij dhe lule. Më pas ata janë shpërndar paqësisht. Skerdilajt Konomi u ekzekutua të premten e shkuar pas shpërthimit të makinës me tritol të komanduar në distancë. Pistat kryesore ku ekspertët kanë përqendruar hetimet janë ajo për pronën e tij dhe për shkak të detyrës.